Pas drejtësisë, shëndetësia është sektori dytë ku ka korrupsion dhe qytetarët paguajnë nga xhepi për të marrë shërbimin e tyre. Një raport i fundit i Bankës Botërore kritikon sistemin shëndetësor dhe thotë se 55% e shpenzimeve totale për shëndetësinë janë shpenzime nga xhepi, përqindja më e lartë nga vendet e rajonit. Po një tjetër raport nënvizon se këto para shpenzohen për shërbim farmaceutik, pra për blerjen e medikamenteve. Nisur nga këto të dhëna, ministri i shëndetësisë tha se Shqipëria ka çmimet më të larta të barnave se vendet të fqinje dhe çmimet e prokurorimeve gjithashtu janë të larta. Gjykojmë që këto para në mënyrë jo të drejtë janë kosto e qytetarëve. Konstatimi ynë përkon me gjetjet e raportit. Kemi barna krahasimisht më të shtrejtë se vendet e rajonit në tregun përgjithësi edhe në çmimin në barnat që prokurohen për në spitalet tona. Ministri i tas është i vendosur për të luftuar korrupsionin në shëndetësi. Kjo më bën të paktën mua personalisht, po dhe kjo nësime punoj, më të vendosur që rruga e nisur në të detim të vazhdojmë me këmëngullje, me zvatim rekomandimeve, me digjes, por me angazhim pavarësisht se është kërkuar publikisht koka ime politike, por edhe në prokurorinë përgjithshme. Sipas prologaritjeve, prokurorimi barnave arrin në mbi 50 milion euro, nga 42 milion euro që ishte çmimi normal, pra një diferencë prej 7 milion euro më shtrenjtë se vendet e tjera fqinje.